Mendoj që ky pushtet nuk e ka as tendencën, as qëllimin, me as sa duket jetë kundër raportimit e lirë. Po që i duhet pak më shumë... Po që apëndohet, tuje? Po që i duhet më shumë bashkëpunim, edhe po që i duhet me te kalu, ta themi kushtimisht, një paranoi që e gjithë media janë armiqë... Pikrish, pushtet armiq, paranoik, pik... Nuk thash, bre, që... Pajtohem plotësisht. Bravo. Përtutje. Bravo. Fanderit shumë, do të matoshi për zhvjellësin që ma dhe. Po pajtohena. Këti pushteti i duhet pak sa doz e te kalimit të frigës që të gjithë media ose paranoia janë ndërmarrje për bashkët kriminale, sepse s'janë. Ky pushtet duhet të mësohet ta shef median si partner në demokratizimin e vendit. Ky pushtet gjithashtu duhet ta thot këtë vërtet brutale, qysh pe thot, e që do të gjarëve të medjave, masi s'janë të pavarur, pi o dhem, e pas taj pi i këcim pahak kësoj qeverije. Duk u thirë në normativën e asoj... Kusha këta të gjarën të media dhe... Hale, duje një plët, duje një shambë, një... Nuk jam të me dhonu në prokurorë. Jo, duje një të lutëm. A, na, në Zvicës... Une do të thojësha, po... Qëri, për qëri, do të gjizime të dhe ishe. Me e ditë une që rojë të kush, po krimin organizum të punu në media, pa e thonë që tu sonte nuk e lo. Nuk di, pa daj se thonë. Jo, veç sonte që e thëmë tu, në prokurorie qoj, kur e kom rosin. Ku t'i gjoj me anë... Kush janë, zoti Gashi, kush janë? Në qovë se, kjo qeveri... Tani t'ju themi t'ju gjarë... Prosteron... Tregtar medial. Po dhe tregtar medial, kur i përgjësoj... Bimi një dy emna, si kam një dy shok, që ti qes një dy lojme, se qashtu po du të nami qepu qatina, ose pa hiri i metë aty në klopa api qepojmë. E tani që qohët kuj ban gabim, zoti si, prindon sa driu, na e kem thënë, ka bo gabim, nuk i takon du shkarkue. Se është diplomat, po për që ka tendencë qepimi, ka tendencë të mrapsht, edhe ka trektor medial ka.